Mbrëmjën e tjeshme me një vendim të kshilit të ministrave është liruar nga detyre e prefektit të qarku të dursit, Roland Nasto. A i e mbante të këtë post që nga nëntori i vitit 2017. Në vendin e ti është të mëruar Emilian Jani, i cili prej 2020-ës ishte në kryet të drejtoris rajonale të shërbimive të transportit rrugor durës në bështetit të neneve 100 dhe 114 të kushtetutës dhe nenit 5 të ligjit nëmër 107 viti 2016 për prefektin e qarkut, me propozimin e ministri të brendë qëmë kshilim ministrave vendosi. 1. Roland Nasto, prefektit qarkut të dursit, lirot nga kjo dëtyr. 2. Dë, Emilian Njani, emërrot prefektit qarkut të dursit. Ky vendim hynë në fuqim me njëherë dhe botohet në fletorën zyrtare, thuat në vendimin e kshilit të ministrave. Kjo është hera dy që Emilian Njani t'i besot kjo të tyrë, a i rikthet në të njët impozicion në të cilin u emrua për herë të parë në maj të vitit 2017.